Mbrëmjet e gjithëve dhe mirë se erdhët. Jemi në takimin tonë të përditshëm në Newsline. Unë jam Vjol Xhafaj, do të jemi bashkë në vim me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Dhe do nisim me zhvillimet nga fushata elektorale. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i ka ftuar banorët e njësisë numër 10 që të votojnë Partinë Socialiste sepse ajo është e vetmja forcë politike në vend sipas Velijait që i çon projektet deri në fund. Ndërsa çifti Berisha Meta mbjellin sherr dhe përçarje ka deklaruar kryebashkiaku. Nga njësia 10 në Tiranë, Erjon Velia i tregoi diferencën që sipas tij ka mes Partisë Socialiste dhe rivalëve të saj në politik. Hallet e Saliut dhe Tilirit do bën hallet tona, pra një njerëz që është 9 gradë ose ka qenë sigurim do kthehet në hallin ton, apo hallet e komunitetit do gjejnë zgjidhje këne. Unë besoj që është kjo e dyta. Detyra jonë nuk është t'i pëlqejmë gjithve, detyra jonë është t'i shërbejmë gjithve. Duke i shërbyer gjithve, unë besoj që shkojmë përpara. Vendimi ynë që një pjesë të fondit ta çojmë për të mbjellë pemë është pikërisht për të ilustruar që ne duam mbjellim pastërti, gjelbrim, oksigjen, jo sherr, jo inat, jo përçarje. Vlera e pronës në këtë njësi, sipas kryetarit të Bashkisë së Tiranës, është dyfishuar. Edhe dikush që nuk na voton, nuk na mbështet, vetëm duke dhënë në shtëpi, është bërë më i pasur sot, 2-3 herë. Bashkia e Tiranës tha kryebashkiaku po ndërhyn në çdo lagje të kryeqytetit. Velia i premtoi se puna nuk do të ndalet derisa të preket çdo zonë. Unë besoj që qyteti ka parë hajër nga puna. Dhe për sa kohë që ne kemi qenë edhe dje kur filluam investimet e para me shkollën Qemal Stafa dhe me gjithë rrugicat edhe rrugët, edhe sot që do fillojmë shkollën e re Avni Rustemi, edhe me kopshin e vjetër që u prishet dhe do bëhet i riu, edhe me fushat e tenisit, edhe me shkollën time të vjetër Dora Distria, për sa kohë që në çdo cep dhe në gjithë kohën kemi qenë duke punuar, do thotë që duhet mbajmë këtë ritëm. Si kalove? Të fushata elektorale dhe të gara e 14 majtë do të mbetemi edhe në vim. Në studio kam zonjën Emiriana Sako, kryetare Bashkisë së Durrësit, njëkohësisht edhe kandidate e Partisë Socialiste për një tjetër mandat në drejtim të Bashkisë së Qytetit. Kënaqësi t'ju kemi sot në studio. Faleminderit për ftesën. Zonjën Sako, 3 javë nga 14 maj. Në çfarë faze të fushatës jeni, ku jeni përqendruar? Kjo kohë sigurisht ka shërbyer për të bërë takime me banorët, me grupet ndryshme interesi, me bizneset, për të prezantuar vizionin edhe programin që kemi për 4 vjeçarin që na pret në Bashkinë e Durrësit. Edhe mendojmë që kemi hapur një kapitull të ri të zhvillimit të qytetit me mbylljen e këtij mandati, i cili ka qenë me sfida të mëdha, tërmet, pandemi, por kemi gjetur mundësinë që përveç këtyre programeve të zhvillojmë edhe investime të tjera në qytetin e Durrësit. Në fakt, gati një mandat e gjysmë, nëse do llogarisim edhe pjesën para kur ju keni qenë komanduar në krye të Bashkisë së Durrësit. Në një mandat të radhës, çfarë keni për t'i ofruar Bashkisë së këtij qyteti? Programi që kemi parashikuar për mandatin që vjen bazohet në 12 shtylla kryesore të zhvillimit, të cilat mund t'i grupojmë në turizëm, zhvillim urban, urbanistik dhe infrastruktur, shërbime sociale dhe sektore bujqësisë. Sa i takon të gjitha këtyre shtyllave, në zhvillimin urban do të kemi prioritet të adresojmë dhe problematikat që ka qyteti Durrësit sot në trafikun dhe në shtimin e numrit të popullsisë, sidomos gjatë sezonit turistik. Kemi parashikuar që të realizojmë projekte madhore të cilat do të shërbejnë qytetit, do të realizojnë gjatë mandatit të arshëm për të shërbyer qytetit, për të ulur fluksin e trafikut edhe për të qenë një qytet më i aksesueshëm me rritjen e numrit të popullsisë gjatë sezonit turistik. Projekte madhore, projekte infrastrukturore, thoni, me që e lidhit me... Pa tjetër, këto janë projekte tonë, ne kemi projekte madhore me qeverinë shqiptare, që janë Marina, dy pra infrastrukturat portuale, Marina dhe Porti i Porto Romanos, projekti madhë stadiumit, projektet në infrastrukturë e kurdojë që tashmë kanë nisur në qytetin e Durrësit, projekti i madhë amfiteatrit për rehabilitimin e plot të arenës së tij, të cilat këto do të intersektohen edhe me ato projekte të cilat ne i kemi në zhvillimin tonë. Sigurisht një rëndësi të madhe ka edhe vijimi i punëve që ne kemi nisur, qoftë me programin e rindërtimit, qoftë me infrastrukturën arsimore, por edhe sektorët të tjerë të cilët i kemi prekur me parashikimet që bëjmë për 4 vjeçarin që na pret. Mirë, do të ndalim vetëm për pak edhe aty. Përballë në Durrës do të keni Iglicarën, një person i cili ka një karrierë politike, një njeri i njohur dhe me influencë në qytetin e Durrësit. Kundërshtarin përballë si e shihni? Fushatën e tij jeni duke u ndjekur? Ne
marrëdhënien dhe raportin, dialogun e kemi me qytetarët e Durrësit dhe sigurisht unë jam kryetare bashkie për 3 vjet tashmë, kemi një bilanc dhe kemi mundësi të ballafaqohemi me ta nëpërmjet punës realizuar. E keni garën me qytetarët thua? Patjetër, qytetarët votojnë në 14 maj. Mirë, dakord. Po, gjithsesi, për të mbetur sërish edhe te rivali juaj për garën e 14 majit, ju i prekët edhe vetë dy projekte të mëdha, Porti, po ashtu është edhe procesi i rindërtimit i cili është një proces në vijim. Për të dyja këto projekte, pak ditë më parë, kur Zotin Cara e kam pasur në studio, ka deklaruar për të parin, për Portin e Durrësit, që do të marë çfarë do lloj nisme ligjore për të penguar si projekt, ndërkohë që për procesin e rindërtimit ka premtuar që në ditën e parë që unë do të jem kryetar bashkie i Durrësit, do të merrem me këtë proces dhe 2024 është fundi i procesit të rindërtimit për qytetarët e Durrësit. Për këto dy projekte, ju çfarë keni për të thënë? Nuk habitem që vjen një ofertë për të kundërshtuar projektin më madhor që ka e qyteti Durrësit, por edhe qeveria shqiptare përsa i takon Durrësit. Tradita e kundërshtimit të investimeve ka nisur që në vitin 2009 me kundërshtimin që me këshillin bashkiak për të ndërtuar rrugën paralel me murin e portit, rrugën Mars 91, e cila me gjitha mjetet që ata kishin në dorë, qoftë me këshillin bashkiak për të penguar, mëtej me KPP-n për të paralizuar garën, më tej me kurudhën për të nxjerr disa asete që nuk ekzistonin, duke bërë të mundur kështu zaritjen e këtij investimi deri në 2013-ën, ku pushtetin e mori Partia Socialiste për të vijuar më tej investimin e rrugës Mars 91, që sot është një ndër arteriet kryesore ku hyet në qytetin e Durrësit. Nga ana tjetër, është kundërshtuar shëtitorja e plazhit, e cila është një kantier ndërtimi, është kundërshtuar gjithashtu zgjidhja që është dhënë menaxhimit të mbetjeve dhe depozitimit të mbetjeve të Durrësit, mbyllja për Tormanos dhe depozitimi mbetjeve të Durrësit në një qytet tjetër, dhe patjetër dhe porti ku këta njerëz kanë interesa personale dhe që nga viti 2005 e kanë trajtuar portin e Durrësit si një pronë private. Për sa i takon programit të rindërtimit, është një program ku ne kemi një bilanc shumë të madh. Kemi realizuar, nëse do t'i flasim pak me shifra, kemi realizuar rreth 744 apartamente dhe shtëpi në qytetin e Durrësit, pra janë të përfunduara ku njerëzit jetojnë brenda këtyre shtëpive. Kemi përfunduar 18 godina arsimore, kemi bërë të mundur ndrimin e plot të flotës së pastrimit të qytetit, duke bërë blerjen me buxhetin e bashkisë të mjeteve të reja për të pasur një Durrës më të pastër. Kemi ndruar koshat në qytetin e Durrësit, kemi vendosur 700 kosha me konceptin e diferencimit për t'i parapri edhe një investimi të radhës që do të ndërtojmë stacionin e transferimit. Kemi ndryçuar 14 rrugë në qytet, në qendër qytetit dhe pasurojmë edhe me plane, po. Dhe në zonën e Shkozetit dhe të plazhit. Dhe kemi bërë rreth 50 akse infrastrukturë rrugore dhe këto të gjitha kanë ndodhur në një mandat 3-vjeçar, thuajse, sepse unë detyrën e kam marrë në 2020-ën, pra gati 1000 ditë. Procesi i rindërtimit kur mbyllet përfundimisht? Parashikojmë që ta përfundojmë në vitin 2024. Gjysma e këtij viti ende ne jemi në proces, janë zgjedhjet, por do të shërbej gjysma e vitit që pra e këtij viti ku ndodhemi dhe viti tjetër do të jetë i plot për të adresuar tërësisht për të përfunduar programin. Mirë, Durrësi është një port hyrëse për Ballkanin, një port detare. Porti është i rëndësishëm, siç e thamë, për të gjithë rajonin e Ballkanit dhe nuk është vetëm për Shqipërinë. Për ta maksimalizuar këtë vlerë të portit të Durrësit, çfarë do të bëhet? Edhe të Durrësit në përgjithësi. Sigurisht porti i Durrësit dhe do të transformohet në një marinë turistike, cila do të jetë më e rëndësishme jo vetëm për Shqipërinë, patjetër, sepse porti i Durrësit është një ndër portet më të rëndësishme në Ballkan. Do të marrë një rol në gjithë mesdhëun. Patjetër nëpërmjet këtij projekti do të kemi mundësi që Shqipëria edhe të prezantohet akoma më mirë në vendet e jo vetëm të Ballkanit, por edhe ato europiane. Dhe sigurisht roli i bashkisë do të jetë që të monitorojë dhe të ndjekë sa më nga afër zbatimin e projektit të marinës, por do të kemi edhe një rol të rëndësishëm në zhvillimin e turizmit të qytetit. Sigurisht turistët që vizitojnë Durrësin duan më tepër siguri, duan më tepër pastërti. Ne kemi akoma punë për të bërë dhe këto janë projektet të cilat do t'i përkasin mandatit që vjen.
për të presuar tek pastrimi, tek qyteti sa më i pastër, pra duam që të jemi qyteti më i pastër në Shqipëri, por dhe të ofrojmë edhe siguri dhe garanci për ata që do të zgjedhin të vizitojnë qytetin e Durrësit si turist apo dhe si vizitor të përkohshëm. Dhe të oferta turistike, se më njëherë pas zgjedhjeve keni sfidën e radhës, është sezoni turistik që çelët. Të oferta turistike, çfarë keni për të ofruar për Durrësin këtë vit? Durrësi, ndryshe nga qytetet e tjera të jugut, ka edhe ato që ka trashëgimin kulturore, monumentet e rëndësishme të kulturës, që në këtë vit në fakt disa prej tyre janë ende në kantiere sepse kanë qenë të prekura nga tërmeti, por duke marrë në konsiderat shifrat e vitit 2022 të krahasuara me një vit më parë, kemi pasur një rritje të numrit të qoftë atyre që frekuentojnë portin e Durrësit, pra të hyrjes së numrit të vizitorëve, si dhe dyfishimin pothuajse të numrit të vizitorëve të amfiteatrit të Durrësit. Duam që të zhvillojmë brenda këtij viti një aplikacion i cili do të digitalizojë të gjitha dhënat e qytetit, ku nëpërmjet celularit do të kemi mundësi që të gjejmë dhëna jo vetëm për hotelet, restorantet, por për gjitha monumentet e kulturës dhe infrastrukturën publike apo institucionet publike të cilat janë të vizitueshme për sa i takon aspektit të turizmit në qytetin tonë. Dhe të njësit akomoduese, keni plane afatgjata, sigurisht, për ndërtime resortesh, për ndërtime hotelesh, të cilat kanë një kapacitet më të lartë, nëse janë në plane tuaja? Sigurisht që kjo i përket sektorit privat, ne mundet që të përmirësojmë klimën për të bërë të mundur, që sa më shumë të huaj, firma ndërkombëtare të vinë dhe të zgjidhin qytetin e Durrësit. Në Durrës tashmë ka marka ndërkombëtare të cilat kanë zgjedhur që të ndërtojnë infrastrukturat e tyre. Kemi funksionale, pra Mövenpik apo Melia që hapet këtë vit. Kemi dhe markat të tjera të cilat janë në proces zhvillimi të infrastrukturave të tyre për sa i takon për ndërtuar hotelet. Nga ana tjetër, ne këtë kërkesë në rritje e shohim edhe tek lejet e ndërtimit, ku nëse 10 apo 15 vite më parë kërkesa ka qenë për të ndërtuar apartamente për shitje në qytetin e Durrësit, tashmë kjo kërkesë është adresuar drejt ndërtimit të hoteleve dhe kapanoneve industriale që i përket më tepër zonës së veriut të qytetit, aty ku do të shtrihet dhe porti i ri Porto Romanos. Nëse kemi edhe diçka tjetër për të shtuar? Ju falenderoj për mundësinë që më dhatë për të komunikuar. Kënaqësi të kishim në studio. Faleminderit. Faleminderit që ishit me mua. Do të shohim të tjera informacione, pamje, vërtet shokuese, ato të 15 sekundave të fundit të jetës viktimës në Shëngjin dhe që tregojnë aftësinë thuajse ushtarake të kuririt të vdekjes. Pasi e përshëndeti në sy të vjerit, e ka qelluar me 7 plumba dhe i sigurt për vdekjen e viktimës, largohet pa kërcënuar të vjerin dhe policia akoma nuk ka as iden më të vogël të identitetit të vrasësit. Ndryshe nga shumë ngjarje kriminale, kur autorët përdorin armë të tipit Kalashnikov për të ekzekutuar objektivin dhe pas krimit, gjendet një mjet i djegur. Në atentatin e biznesmenit Ardian Nikulaj në Lezhë, skema është ndryshme. Autori është një i vetëm, ai hyn dhe del nga vendi i krimit i qetë, pa ndihmën e askujt tjetër, dhe përdor pistolet të tipit TT. Nga mënyra e ekzekutimit, ngrihen dyshime se autori është një njeri që ka njohuri të mira për përdorimin e armës. Pasi kjo, duket qartë gjatë ekzekutimit të biznesmenit, ndaj të cilit vrasës i qëllon 7 herë dhe në fund për të siguruar e qëllon me 2 plumba në kokë. Vrasja ka ndodhur brenda 15 sekondash. Pas kësaj skene, autori largohet po qetësisht për andej, duke u shkëmbyer në derën kryesore, po me vjerrin e Nikulajt. Edhe pse dinamika dhe skema e vrasjes është e qartë për policinë, hetuesit e kanë të vështirë të identifikojnë autorin, i cili është kujdesur të mos lërë prova në vendngjarje. Ekspertë të policisë kriminale mendojnë se vrasësi është profesionist dhe ka mirë menduar vendin se ku do të kryente vrasjen, për të mos rrezikuar jetën e personave të tjerë që mund të ndodheshin me biznesmenin 50 vjeçar. Autori vijon të jetë ende i paidentifikuar. Në këtë foto, ai shfaqet duke u larguar me një motor me targa të huaja nga Shëngjini. Pavarësisht pistave hetimore të ngritura si ajo e hakmarrjes, për arsye biznesi apo për motive politike, policia nuk ka asnjë autor apo porositës krimi si të dyshuar.
Të inte në Tiran, unë dalua një motor i ngjashëm me atë të përdorur në vrasjen e Ardiani Kulajt, por jo me targa të huaja. Pas verifikimeve që ju bë, edhe me shenja gishtash, mjeti u lirua. Një aksident i rënd automobilistik është regjistruar në rrugën Korç-Pogradec, ku humbi jetën një 15-vjeçar. Makina drejtohej nga vllai i viktimës, 21 vjeç, i cili mbeti i plagosur dhe u dërgua në spital. Fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Shkaku i aksidentit dyshohet të ketë qenë shpejtësia e lartë e mjetit, i cili doli nga rruga dhe përfundoi në kanal. Një 15-vjeçar ka humbur jetën si pasojë një aksidenti në aksin nacional Korç-Pogradec, në afërsi të fshatit Çiflig. I mitur ishte pasagjer në makinën që drejtohej nga vëllai i tij, 21-vjeçari Klevi Sharifi, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spital. Dy vëllezërit po udhëtonin nga Bilishti në drejtim të Korçës, kur mjeti i tyre tip BMW humbi kontrollin dhe është përplasur me barrierat mbrojtëse në krahun e kundërt të rrugës. Aksidenti i shkaktoi dëmtime të shumta 15-vjeçarit, i cili nuk mundi të mbijetojë plagëve. Burime nga spitali Korçës thanë se i mituri ka gjetur vdekjen sapo ka hyrë në reanimacion. Goditja ka qenë aq e fortë sa mjeti është ndarë në disa pjesë. Ekspertët e qarkullimit rrugor dyshojnë se drejtuesi i mjetit në momentin e aksidentit mund të ketë kryer një parakalim të gabuar dhe për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara e ka patur të vështirë të mbajë mjetin nën kontroll, duke shkaktuar përplasjen fatale. Gjykata dha sot masën e sigurisë arrest me burg për Ramazan Rajën. Ai u arrestua mbrëmjen e smurkurës me një pistolet në brez, ndërkohë që ishte shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja në Shkozet në Durrës. Gjykata e posaçme ka lënë në burg 30-vjeçarin Ramazan Raja të arrestuar për atentatin ndaj ish prokurorit të Durrësit, Arjan Doja. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, Raja ka mohuar përfshirjen e tij në ngjarjen e ndodhur 4 vite më parë, ku mbeti i plagosur ish prokurori Ndoja, shoku i tij Aleksandër Laho, dhe humbi jetën shoferi Andi Maloku. 30-vjeçari Raja u arrestua 2 ditë më parë në një lokal në zonën e Fushkrujës, pranë vendit të njohur si Ura e Gjolës. Sipas policisë, Raja prej janarit të këtij viti qëndronte i fshehur në vendin tonë, ndërsa në momentin e ndalimit i u gjet edhe një pistolet gati për shitje. Bashkë me të në pranga përfundoi dhe Luiz Konomi që ishte në kërkim nga policia Elbasanit për akuzën e kanosjes për dhënje pasurie. Një anar të këtij viti SPAK lëshoi 7 urdhra arreste për atentatin e 2019-s, ndërsa gjatë operacionit komplot u vunë në pranga agentin Derjaku, Marcel Deçka, Endri Sinani, Julian Pietri dhe Bashkim Haxhia. Një muaj më vonë u ndalua në Dubai dhe Dritan Shkëmbi, ndërsa vijojnë ende të jenë në kërkim Julian Meçaj dhe Plauren Dervishaj. Për këtë ngjarje janë arrestuar më herët Redian Raja dhe Ariol Halilaj, që po gjykohen për vrasjen ndaj funksionarëve shtetëror, të mbetur në tentativë, vrasjen rreth anës cilësuese e grupi strukturuar kriminal. Për ngjarjen e rëndë së regjistruar në Tiranë 3 net më parë, ku humbi jetën mbeti i vrarë më saktë një 20-vjeçar, i riu Ensi Maze në gjykatë ka deklaruar se nuk ka marrë pjesë në vrasjen e Steven Toshkëzit, por prokuroria është e bindur se i riu është përgjegjës për vdekjen e 20-vjeçarit dhe kërkon që ai të dënohet për vrasjen në bashkëpunim. Gjykata e la në burg pafat. Arrest në burg vendosi gjykata penale Tiranës për 18-vjeçarin Ensi Maze, të arrestuar për vrasje me dashje të kryer në bashkëpunim, në lidhje me ngjarjen e 3 ditëve më parë, ku mbeti i vrarë me thik 20-vjeçari Steven Toshkëzi. Në seancën e së premtes, Maze i tha gjykatës se kishte pak ditë që ishte kthyer nga Holanda, atje ku studion, ndërsa nuk ka patur dieni që shoku i tij Aksel Hoxhaj kishte konflikt dhe do të qëllonte me thik viktimën. Ensi Maze s'ka pas asnjë lloj dieni, as që kishte thik, madje ngjeret për t'u pa dhe thika se nuk ka asnjë lloj dieni i mbrojtur prej me lidhje me as konfliktin, as për thikën, nëse ka qenë thik, çfarë ka qenë, mjeti fort pres apo çfarë ka qenë, dhe do të sqaron që gjitha. Të shtunën në gjykatën e Tiranës pritet të dalë për t'u njohur me masën e sigurisë edhe 18-vjeçari Aksel Hoxhaj, që u vetë dorëzua në policinë e Tiranës. Edhe për Hoxhajn, prokuroria ka ngritur akuzën e vrasjes me dashje dhe pritet të kërkojë gjykatës masën e arrestit në burg. Nga hetimet ka rezultuar se ai është personi që goditi me thik 20-vjeçarin dhe gjithçka nisi pas një debati në rrjetet sociale për ngacmimin e një vajze. Referuar dosjes hetimore rezulton se e reja ishte në lidhje me viktimën,
por ngacmohej nga Arbër Murataj, shoki dytë arrestuarve. Ky shteta sipas dëshmisë të vajzës është konfliktuar me 20 vjeçarin Toshkëzi në rrugën e Elbasanit. Madje Murataj kishte kanosur me thik, duke e tëmtuar lehtë në pjesën e barkut. Kolegjet zgjedhore janë mbledhur për të vendosur lidhur me vendosjen e emrit të Berishës ose të Ilir Metës krah koalicionit në fletën e votimit, po ashtu për të marrë në shqyrtim edhe kërkesën e dytë atë për heqjen e logove të partive, po ashtu nga fleta e votimit. Do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë kolegen Erneta Shëbroja. Erneta, deri tani çfarë është diskutuar nga ana e kolegjit zgjedhor, nëse ka ndonjë vendim? Jo, ende jo, pasi kolegji zgjedhor do të mblidhet në 17:30, aty ku do të nisë dy kërkesë, do të shqyrtoj pra dy kërkesat e koalicionit Bashk Fitojmë. Ky koalicion ka vendosur që të përdorë edhe hallkën e fundit sa i përket zgjedhjeve për dy kërkesat e tij. E para që do të shqyrtohet në 17:30 është kërkesa e këtij koalicioni për të hequr logot nga fleta e votimit, të cilat janë të vendosura për bri kandidatëve, të cilët janë pjesë e garës zgjedhore të 14 maj. Dhe kërkesa e dytë, ajo e cila do të nisë në orën 18, është ajo e cila ka të bëjë me emrin e udhëheqësit të këtij koalicioni. Koalicioni ka përdorur të gjitha hallkat e KSZ-s për të hequr ose për të lënë bosh fillimisht vendin e koalicionit, emrin e udhëheqësit të koalicionit Bashk Fitojmë, por me që me vendimarrjen e KAS që vendos si emrin e Ilir Metës për këtë koalicion, ky koalicion vendosi që këtë ta ankimojë në kolegjin zgjedhor. Pra, koalicioni Bashk Fitojmë kërkon që në vend të emrit të Ilir Metës, në krye të listës të vendoset emri i Sali Berishës. Do të shihet vendimarrja e kolegjit zgjedhor, e cila është vendimarrja e fundit, e cila ajo e cila më pas do të zbatohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mirë, të falenderojmë. Merneta Shëvron, ishim në një lidhje të drejtë për drejtë, pra, si që thamë, kolegji zgjedhor pritet që të mblidhet për të marrë në shqyrtim dy kërkesat e drejtuara nga koalicioni Bashk Fitojmë, ajo për vendosjen e emrit të Sali Berishës në fletën e votimit, krah koalicionit dhe tjetra për të hequr logot e partive nga fleta e votimit. Një shkëputje shumë të shkurtër dhe kthehemi sërish bashk me pjesën e dytë të edicionit. Jemi rikthyer për të vijuar me të tjera informacione. Festohet sot Fitër Bajrami, me mira besimtarë musliman kanë kryer faljen e namazit në sheshin Skënderbej. Ndërkohë kreu i komunitetit musliman ju ka bërë thirrje të rinjve që të mos e braktisin Shqipërinë. Që në mëngjes herët, mira besimtarë musliman mbushën sheshin Skënderbej. Imami i xhamisë Tembej lexoi Kur'anin. Më pas besimtarët falën namazin. Zoti na pranoft namazin e Bajramit. Kështu nisi e kremtimi i Fitar Bajramit në Tiran. Allahu Akbar. Kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Bujar Spahiu, përcolli mesazhe paqe e solidariteti. Allahu Akbar. Të vijojmë jetën me virtytet që kemi fituar në këtë muaj të begat. Ramazani na mëson që të bëhemi shërbetor të së mirës dhe së drejtës. Duhet të jetë virtyti themel i veprimtarisë son të përditshme. Ai pati dhe një thirrje për reflektim. Pse duhet të zgjedhim rrugën më të lehtë, braktisjen e vendit, në vend të qëndrimit këtu dhe të forcimit të kombit ton? Të lindin fëmijët këtu, të rrisim këtu në vendin ton si qytetar me virtyte dhe të dorës së parë, në vend që t'i qojmë si qytetar të dorës së dytë në përbot. Familia është bërthama e çdo shoqërie. Ta forcojmë atë ashtu siç e kemi traditën tonë të shkëlqyer. Më pas besimtarët e pranishëm në shesh u shpërndan për të festuar me familjet dhe të afërmit, festën që kurorëzon sakrificën e një muaji agjërim e përkushtim ndaj Zotit. Ndjekjen e mbarvajtjen e fushatës zgjedhore, komunikuan me Partinë Socialiste në lidhje me pikpamjet tona si po zhvillohet kjo fushatë, angazhimet ligjore dhe angazhimet politike që kemi marrë, dhe njëkohësisht konstatimet e tyre paraprake dhe më shumë që një mision të marrjes së opinionit lidhje me disa çështje që ata
i konsideronim të rëndësishme për sa i përket fushatës zgjedhore, dhe që përgjithsisht janë ato çështje që besoj se edhe dijen që i përkasin fushatës zgjedhore, si financimi, çështja e qetësisë, e mbrojtjes së fushatës, e aksesit palëve në sistemin juridik shqiptar, aksesit në mediat dhe gjitha çështjet që lidhen me fushatën zgjedhore. Cili është një mesazh për Partinë Socialiste në veçantë zonë SKB? Jo, s'kisha si mesazh veçantë, sepse ata nuk japin mesazhe, ata janë të interesuar të dëgjojnë pikpamjet e gjitha partive politike për mbrojtjen e zgjedhjeve dhe natyrshëm bëjnë pyetje në lidhje me çështjet që kanë bënë me administrimin zgjedhor, çështja e listave, çështja e medias, çështja e me fushatës në përgjithësi, dhe element që lidhen me zbatimin e legislacionit zgjedhor dhe rekomandimet e udirit që një pjesë e tyre faktikisht nuk janë reflektuar në kodin zgjedhor. Cili është shqetësimi kryesor i ambasadorës Glover për këto zgjedhje të gjykimit? Jo, nuk është paraqitur një shqetësim, përgjithsisht zgjedhjet edhe konstatimi i tyre duket që nuk kanë një situatë për të shqetësuar, përgjithsisht edhe fushatë ju e shikoni vetë, përgjithsisht ka qenë qetë, nuk ka pas asnjë problem karakterit të organizimit të zgjedhjeve apo të fushatës. Kishim pyetjen lidhe me vendimarrjen dhe komisionin qendror të zgjedhjeve. Kishim pyetjen lidhe me çështjen e listës zgjedhësve, por lista e zgjedhësve është një metodologji e dakordsuar nga KQZ-ja, e bërë nga KQZ-ja në dakordsinë e gjitha palëve politike për të mos ndarë familjet dhe për t'i pasur zgjedhësit në një godim. Pra bëhet fjalë për ato qendra votimi, të cilat zakonisht janë mbi 1000 dhe ndajen në mes, dhe më përpara kjo sillte konfuzion. Po, thash, janë gjëra teknike, administrative, dhe nuk besoj se e vënd pikë pyetje mbrojtjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Si keni parë takimin e zonjës Glover me zotin Berisha? Komentoj fare, nuk më intereson në fund fundit. Ata janë këtu për të biseduar me gjitha palet që garojmë. Ne dim që Berisha dhe Meta garojnë së bashku, ne nuk e mohojmë atë, ne kemi thënë martesa e tyre është martesa e re që, por me personazhet vjetra, që po i del shqiptarve si një ofert politike, janë ata që vendosin për besoj se shqiptarët e kanë bërë mirë zgjedhjen e tyre tashmë. Një tjetër rekomandimi jo të bëhet dirt ka të bëjë edhe me pastërtinë e figurës së kandidatit, duke qenë se zoti Qërim Ismailaj është kontestuar nga Partia Demokratike kandidatura e tij. Zonja Glover, kishte një koment për këtë? E preku këtë temë? Nuk e preku zonja Glover këtë temë, dhe kjo temë është nën shqyrtim të organeve ligjore shqiptare, kështu që besoj se më mbetet gjë tjetër të komentoj, sepse ligji është në veprim, pra ligji po vepron, palët ankohen, organet japin vendimet e tyre. Gjithçka është transparente. Ju thaat pak më parë që fushata zgjedhore është e qetë, por rasti i atentatit ndaj kryetarit të Partisë Demokratike në vallin e Dejës, por edhe vrasja një biznesmeni në Lezh, duket sikur po jep elemente negative kësaj fushate elektorale. Keni një mesazh ju, ndoshta sidomos për zonën e Veriut, ku tashmë duket sikur nuk ka më qetësi? Nuk e di që këto vrasje të jenë motivuara politikisht apo të lidhura me politikën. Të shqip personazhet mund të kenë lidhje me politikën në një mënyrë ose në një tjetër, por kjo si bën ata as viktimën, as atentatorët, apo porositësit e vrasjes të lidhur me politikën. Kështu që do të ishte spekulim që nga ana ime, apo kujdo force politike që t'i vinte etiketime politike ngjarjeve kriminale. Ne shpresojmë që këto ngjarje të zbardhin edhe pikrisht për të hequr çdo lloj misteri dhe spekulimi të kësaj natyre. Një vendimarrje e kasit, ju e njihni shumë mirë kodin zgjedhor të gjykmuri. Për sa i përket emrit të koalicionit Bashkë Fitojmë, kemi një vendim nga komisioneri Celi Bashi, i cili e vendosi pa emër Bashkë Fitojmë, ndërkohë kemi kasin që vendosi emrin, ndërkohë tashmë do të shqyrtohet edhe nga kolegji zgjedhor. Duhet emri apo nuk duhet emri? Dhe pse ju e keni ankimuar në kas? Partia Socialiste nuk e ka ankimuar në kas e para, që të jemi korrekt, e ka ankimuar Partia Demokratike, ka qenë Partia Demokratike, Partia Socialiste nuk është as pro as kundër se nuk ka vot, pra nuk janë partitë, aty është një komision i pavarur zgjedhor, dhe unë nuk e kuptoj pse fshihen nga emrat kur martesa është publike, e fshe partneri partnerin, nuk e kuptoj këtë gjë, nuk e di anën politike të kësaj, por besoj që ata duhet krenohen me emrin e Ilir Metës në fletën e votimit, duke di pse mërziten. Po ata propozuan emrin e zotit Berisha të vendosë aty, por nuk e pranuan. Tash ligji ka përcaktuar, nuk është çështje të vendosim një emër, të gjejmë një emër. Problemi është ligji ka përcaktuar që partia udhëheqëse e koalicionit dhe detyrimet ligjore i përmbush partia udhëheqëse e koalicionit. Tash të pëlqen partneri
që u martove politikisht, të se shpjegoj dot. Duhet ja shpjegojnë ata antarësisë të tyre apo mbështetësve të tyre. Ne kemi ardhur në fund të Newsline-eve për ditën e sotme. Si gjithmonë, mund të klikoni në faqen tonë të internetit abc.news.al për të tjera informacione. Mund të na ndiqni në VMC në Radio ABC në valët 105 FM. Vetëm pas pak do të vi kolegu Arlin Disa me special report.